Zoti ambasador, Blerina Gjoka nga Qendra Birn. Gjashtë organizata ndërkombëtare për lirinë e medias, para disa ditësh i kanë kërkuar qeverisë që të tërhiqet nga ngritja e agjensisë për median dhe informim. Dhe i kanë kërkuar Bashkimit Evropian që të mbajë një qendrim. Cili është qendrimi juaj për këtë? Opposition ambassador. I think we have discussed this morning quite Mendoj se sot kemi diskutuar gjatë për lirinë e fjalës e të shprehurit dhe besoj se në raport do të gjeni edhe përgjigjen e pyetjes tuaj e cila ka të bëjë pra pikërisht me Agjencinë për Median dhe Informimin. Ajo që ne themi në raport është që medias duhet t'i jepet akses ose qasje në aktivitetet e qeverisë tek institucionet e qeverisë në një mënyrë të tillë që e lejon median që të kryej detyrën e saj, një detyrë e cila është qendrore dhe thelbësore për demokracinë gjithandej përfshirë dhe Shqipërinë. Faleminderit. Sot kam vetëm një përgjigje. A e dini ju se çfarë është Agjencia për Median dhe Informimin? Ju të gjashtë organizatat. E kam formë pyetje. Dhe modestisht mendoj që nuk e keni idenë se për çfarë flisni. Kur ngrini këtë shqetësim. Megjithatë, unë jam shumë i gatshëm që të gjashtë organizatat t'i pres personalisht, bashkë me drejtorin e agjencisë, të ulemi dhe si të dëshironi ju, me kamerat tuaja, pa kamerat tuaja, me magnetofonët, pa magnetofonët, dhe të flasim, ju të pyesni, ne t'ju japim llogari. Dhe në fund, me mendje të hapur të kuptoni se kjo agjenci është e kundërta e asaj që thoni. Është komplet e kundërta, është totalisht e kundërta. Është një mekanizëm për të garantuar transparencën maksimale në raport me ju. E kuptoni këtë? Do me thënë, për të garantuar që nëse ju në hasni një problem me një institucion dhe pengoheni që të merrni informacionin zyrtar në dispozicion, ju t'i drejtoheni këtij mekanizmi. Dhe thoni, po na pengon institucioni filan. Dhe ky mekanizëm vjen në lëvizje për ju. Kjo është një. Për të tjerat, se janë disa, jam i gatshëm kur të doni këtë doni, ku të doni, unë do vi para jush e do jap llogari. Për gjitha pyetjet. Se keni një keqkuptim aq të madh, sa është vërtet për të ardhur keq, dhe ajo që është edhe më për të ardhur keq, është që përpara se sa të flisni shqip me qeverinë tuaj, mbushni botën me alarme falso për fantazma që janë në imaginatën tuaj, që nuk ekzistojnë. Nuk ekzistojnë. Dhe unë ju jap fjalën që nëse ju, nga dialogu që do kemi, do të arrijmë përfundimin, që kjo agjenci duhet hequr, unë do ta heq. Ju jap fjalën, do ta heq fare. Por ama, mbasi dëgjoni argumentat, dhe në basit sildi një fakt, një prov, një shëmbull, një arsye, një gjë që bën sens, agjencia do shkrije. Ama nësë të kundërt, ju të bënë qatë doni, se ju e një të lirë, unë si jam i lirë, media është e lirë, qeveria është e lirë. Në të kundërt, ju do të shkryoni gjithë këtyre njerëzve që i keni alarmuar, që na falni, po ishte alarm falso.